Luiz Eli përball banorëve të Big Brother VIP shprehet pothuajse çdo ditë se Big Brotherin do ta fitojë ai dhe se të gjithë banorët e tjerë ai do t'i përcjellë për në shtëpi. Por, në dy diskutime që ka bërë së fundmi, Luizi ka thënë të kundërtën, që është i bindur që nuk do ta fitojë Big Brotherin. Në një bisedë me Fotinin dhe Kiarën, Luizi tha, është e vdekur që nuk e fitoj, po ta them me sinqeritetin më të madh. Mos dëgjo çfarë ju them banorëve, se është e drejta ime, o jap me kokë që nuk e fitoj. Jo për gabim timin, por nuk e fitoj. Kam mbaruar punë që kur kam hyrë. Luizi nuk e mbylli me kaq këtë diskutim, pasi duke folur me Kiarën në dhomën e gjumit, u shpreh sërish se nuk do të fitoj. Ta mbarojmë, ta mbyllim, të shkoj si të shloj, kur të eliminohem të vazhdoj i qedh. Por që më është mbushur mendja që do shkoj deri në finale, por nuk do e fitoj dhe më vjen inat, por nuk kam çfarë bëj, tha Luizi, të cilit Kiara ju përgjigj duke thënë, po të dish ta menaxhosh edhe e fiton. Duhet të menaxhosh këtë pjesën e tepricës, të tregosh atë anën njerëzore. Nuk e di se sa do ja arrish. Thank you.